do të protestojnë edhe ditën e njëjtë. Partia Demokratike publikoi një skem ku pretendohet se në mënyrë korruptive dhe në konflikt interesi, familja e ministres Elisa Spiropali ka marrë nga fondet publike 550 milion lek. Drejtuesja e Departamentit Antikorrupsion, Lealba Pelinku, thotë se në skemën korruptive është përfshirë direkt vëllai, bashkëshorti dhe vetë Elisa Spiropali. 550 milion lek janë marrë me tendera të vegjël, që nuk të rrejshin vëmendjen. Me tendera 6-7 milionësh, bashkëshorti Elisa Spiropalit i ka dhënë kompanisë krijuar nga kunati i tij, vëllai i Elisës, rreth 350 milion lek. Është faktuar si nga transakcionet e Thesarit, ashtu edhe nga të dhënat e tenderave publik, se ish drejtoresha e doganave ka bler përmes tenderave edhe traun e doganës me kompaninë e të vllajit. Sipas të dhënave të siguruara nga Thesari i Shtetit, kompania Solomon, në kundërshtim me ligjet e vendit, ka përfituar fonde dhe tendera edhe nga drejtoria e doganave FIR, në të njëjtën kohë kur edhe Elisa Spiropali ishte drejtoresh doganash. Ndërsa deputetja Jorida Tabaku i kërkoi inspektoriatit të pasurive të nisë me njëherë hetim pasuror për atë që e quan pasurit të paligjshme të ministres. Historia e pasurimit të paligjshëm është një provë tjetër se si shqiptarët nuk meritojnë më të helmohen as nga propaganda e shëmtuar, as nga gazi lotësielës një qeverie që prioritet vetëm, si që kemi faktuar, ka pasur vjedhjen e shqiptarve. Për akuzat reagoi ministrja Spiropali, e cila mohoi që vëllai i saj të ketë përfituar ndonjëherë kontrat apo fond publik. Ajo tha se do të padisë për shpifje zyrtarët e Partisë Demokratike.